Tani ne kemi të thënë që jo ta mbyllim në Gurorë, po të postojnë me vend tjetër. Që as mos do të thonë. Ne mbyllim gjithon lejm, pse na vjen mos vjen. Po dakor, po ta them tani çfarë them tani. Se kush është vendi marrë tani? Dhe ju do të postojnë. Për të postuar ju duhet ta kuptoni që kjo proces këtu do fundojë ditë. Kjo do mbarojë ditë. Këtë duhet kuptoni, se edhe sot që flasin e bashkë, ju thonë sikur do ikin këto dhe do vinë ca tjerë dhe do lejm prapë. Tu s'ka për të bëmo. Se nuk të jojnë mosh, mosh zonë mbrojtë. Është zonë turistike, dhe s'po temi. As të kesh kalamoj të kopë, as të prejnësh biznesë. Unë jena të dullur, unë ju pra ju s'keni po as i veprim që të s'postoni, që të që konë zonë. Ka po mos të tu? Unë të bëni pra. Që të bëni, në ti mundi. Dhe të bësh pra, po, dhe të bësh ato që ke një vit Ministria Energetikës. E ke bërë në gjesën, e ka ka një vit që e kam qunë. E ke qunë për të zonë atjetër? Po mirë, ti bashkë me mund të shkojmë nesër në Ministrinë e Energjetikës, do flasim me Agjencinë Minerare. Çfarë veprimi kanë bërë? Mo vëlla, po jo me që po takohemi bashkë, unë kam qenë 8 vjet deputet këtu, shumicën e juve kam miq. Po them, hajde bashkë do ndihmojmë që ta merrni lejen sot. Dhe pastaj çojmë procedurat, po një herë do ta kuptoni që këtu do myllen. Se kjo është gjithë historia që gjithmonë në Shqipëri ta mendojmë që s'do ndodhë gjë, gjë do ndodhë.